Avokat, unë shoh tek te grafiku, shoh vetë një të dhënë shumë interesante. Kur fillon kurba blu për të rënë, është maj i 2020-s. Çfarë ka ndodhur në maj 2020-s, pra nëse mund ta na riktheni pak pas në kohë ku ka filluar rënja e konservatorëve? Nëse të gjithë të shikuesit tuaj do ta kuptojnë se Boris Johnson ishte në vitin 2019 që siguroi absolutisht një shumicë të jashtëzakonshme për partinë konservatore dhe tha që do të bëj Brexit dhe bëri Brexit. Pastaj filloi edhe Covid dhe filluan pas që njerëzit dolën nga Covid, filluan që të dalin edhe skandalet e partisë konservatore dhe qeverisë të Boris Johnson, sidomos me mbrëmjet, me partit, me aktivitetet që ata mbanin në mënyrë të vazhdueshme përfshi edhe Boris Johnson, i cili thoshte merr një pijet me vete dhe të bëjmë parti në dyert e Downing Street, kur çdo qytetar britanik që ndronte i mbyllur dhe nuk delte për jashta dhe nuk takonte asnjë familjar, aq më keq, kur të afërmit e tyre humnin jetën gjatë Covidit, as mund shkojnë të partisë për cilin në banesën e fundit, në të njëjtën kohë që Boris Johnson festonte, bënte aktivitete, bënte party në Downing Street në ndërtesën e listës qeveritare. Dhe kjo shkatroi një zemrim marë popullor në atë kohë dhe kulminoi pastaj me largimin e Boris Johnson si kryeministri i Britanisë dhe zëvendësimin e tij me Liz Truss, një katastrofë do të thosha e partisë konservatore e cila mund të mbajat në partinë konservatore në opozit do shta edhe për 15-20 vite tashme. Dhe pastaj shohim që nga jo dit me zgjedhjen e Rishi Sunak, populariteti i ti ishte gjithmonë në ullje sepse atë nuk e kanë votuar as antarët e partisë konservative përveç se grupi parlamentar i partisë konservatore dhe opinioni për performancën e tij në opinionin publik shihet qartë nga grafiku që keni juve dhe nuk ka pasur asnjë përmirësim, ka qenë gjithmonë në rendi. Ajo po ta shikosh edhe një grafik tjetër me përqyeshmërinë e Rishi Sunak si kryeministër, përqyeshmëria e tij në publik është -63. -63. Po, do të thotë që jo vetëm që s'ka përqyeshmëri, por është në -63 dhe me sa duket partia konservatore po shkon drejt një katastrofe të fortë elektorale. Avokat, në zgjedhjet që ka mundësi zhvillim me 14 dhjetor të këtij viti. Sa gjasa ka që ajo diferenca nga 20 me 46 të zjerohet më shumë? Deri ku mund të shkojë? Sipas asaj që ju e njihni shumë mirë politikën atje, deri në sa përqind mund shkojnë konservatorët dhe në sa përqind mund shkojnë laboristët? Ne duam që padyshim Britania të ketë një parlament të fuqishëm me një opozitë të fortë dhe të bëhet padyshim jo vetëm të kemi një qeveri që vendos me forcën e kartonave si që jetë rëndon në vendës si Shqipëria dhe thotë në vatkesisht, por në situatën që ndodhet Britania tani në opinionin që ka në përgjithësi qytetarët britanik mundet që sondazhe ajo diferenca mes grafikut kuq dhe ati blu të thëdhohet edhe më shumë dhe të kemi një katastrofë me të vërtet një humbje dhe thellë të papar në iherë që nga themelimi e partisë konservatore mbi 100 vite për para. Prandaj mund të kemi ndoshta edhe një zgjerim, por mund të ketë vetëm po të kemi një skandal të jashtëzakonshëm brenda partisë laboriste dhe të ndodhë një gjë që e papritur shumë që dhe të ndryshoj opinionin e përgjithshëm publik në Britani, me sa duket ai grafik do të vazhdoj ose në atë situatë që është ose edhe të hapet më shumë diferenca. Okay.